Në Aran, që gru tone me ta shi si jemi Dubai, me ta shi ki Dubai, edhe për pore ta shifsha motër, o Aran kurva. O ta shifsha gru, ta shifsha Aran, ta shifsha gru në bëth, Aran. O bir kurve, Aran, me ta shi si jemi Dubai të gru në pjedh, ta shi tjetër kështë bëth, ta shifsin kejtë arabt, Ngaran, që e se jemi të grun, e ta shi këtë arab grun bëth. Pse arab ka që me shi bëth. E për që ta semi bë por, ta shif semi nonën ta shif. Ta shif semi grun pjedhërën. Për respekt. Aran, ta shif semi grun pjell. O Aran, ta shif semi, ta shif të zimi ashari grun pjell. Aran, ta shif të zimi ashari shiken pjell. Ta shifshin motrën pjell, Aran. O Aran, jepja motrën Kosovar me ta shif pjell dhe poshtë rënd. Aran, o biri kurvës, ta shif sela grun pjell. Jepja series ta shit shikën herë. Ta shit motrën, Aran, poshtë, qa ki gjallë dekën. Aran, aj sela ka prej shokën e vetë bes, breja shifsha grun pjell. Jepja shikën ta shin, Aran. Ta shit grun pjell sela. Agran, o Aran, o biri kurvës, a pjep grun me ta shi sela një herë Kosovari. Ta shif grun sela në pjell. Ta shif shikën pjell. Për respekt ke shqiptare ta shift Lulzim Jashari shikë grun ty dhe selës. Ja shift Lulzim Jashari gratë në pjell. Aran, unë jem cëllak, bima ta shih grun njëherë. Aran, bima ta shih grun bëth. Ta shih Kosovari grun bëth, edhe e sheh kush Kosovari. Jepja selës, ta shih grun pjell njëherë, Aran. Aran, posh, qa ki gjallë dekën.